temperaturat e larta, moderatori lag veten në transmetim direkt. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Për shkak të temperaturave të larta, moderatori austriak, Armin Wolf, u detyrua që pak para përfundimit të edicionit të lajmeve, ka ndërmarrë një veprim të çuditshëm. Ai mori një shishe me ujë dhe e hodhi mbi kokë, me qëllim që të freskohej. Pamjet u bën virale në rrjetet sociale, ndërsa shumë komentues mirëpritën këtë veprim, duke thënë se këto temperatura janë ekstreme dhe gati të papërballueshme. Temperaturat ditëve të fundit atje kanë shkuar mbi 40 gradë Celsius.